Në amfiteatrin e Durrësit kanë filluar të kryen sondazhe geologjike. Procesi pritet të zgjas 10 ditë dhe ka për qëllim të zbulojë çfarë fshehet ky sajt i trashëgimisë kulturore në nënshtresat e arenës së tij. Sondazhet që ju shikoni sapo kanë filluar dhe po kryen për të parë shtresa të cilat nuk kanë qenë më përpara të identifikuar, pasi sondazhet do të nxjerrin disa mosra dhe nëpërmjet këtyre mosrave të cilat do të nxjerrin këto sondazhe, specialistët duke bërë analizat për arkeologët do të shohin shtresa të cilat janë duke bërë këto pikërisht këto prova për të parë se çfarë ndodhet në këto shtresa. Ky është hapi i parë për zbatimin e projektit Afatgjat për zbulimin e plotë amfiteatrit. Brenda 10 ditëve do të mbyllet ky sondazh dhe do të largohen të gjitha mjetet, kështu që brenda 10 ditëve do të merren të gjitha mostrat të cilat do të bëhen nga ky sondazh, do të verifikohen nëpër laboratore dhe do të dalin në konkluzionin e durë specialistët për të parë se si do të jetë vazhdimësia e më vonshme. Amfiteatri i Durrësit u zbulua në vitin 1960 nga arkeologu i njohur Vangjel Toçi. Projekti për ndërhyrjen rehabilituese dhe rjetëzuese në zonën arkeologjike të Durrësit pritet të prek 200 godina.